Romeo Karan nxjerr foton e Monika Kryemadhit dhe e thumbon me komentin. Juristi i njohur Romeo Karan ka bërë një reagim me tone ironike në rrjetet sociale. Sistemi nuk ndryshon, fytyra po. Roft kryetaria e vjetër me fytyrë të re. Shkruan juristi teksa publikon një foto ku duket Monika Kryemadhi duke bërë një trajtim estetik. Postimi i juristit. Fakte të forta nga ndryshimi opozitës, nuk shkohet drejt pushtetit gjithmonë me të njëjtën fytyrë. Prandaj duhet të ndëruar kur i del boja. Me fytyrën e vjetër ikën dhe mëkatet. Shpirti u pastrua dhe vajtja drejt pushtetit bëhet ballart. Sistemi nuk ndryshon. Fytyra po. Roft kryetaria e vjetër me fytyrë të re.